Miq të afërm dhe deputet demokrat kanë nderuar për të fundit Ferdinand Ponin, i cili u nda nga jeta një ditë më parë për shkak të një ataku kardiak në Prizren. Homazhet u mbajtën në Teatrin e Komedisë në kryeqytet, në praninë edhe të dhjetra mbështetësve. I pari që foli për mediat ishte ish kryeministri Sali Berisha, që vlerësoi rolin e Ponit në disa reforma të rëndësishme. Vlerësim për të ndjerin Poni dha edhe kryetari i demokratëve Lulzim Basha. Ferdinand Poni ishte modeli i zyrtarit të përkushtuar, eficient, intelektualit që punoi me vendosmëri të madhe në projekte shumë të rëndësishme për modernizimin e këtij vendi. Ferdinand Poni, argumentuesi me tonë të lartë, i qeshuri me humor pikant, bashkëpunëtori serioz dhe i përkohur sa herë lumtë nevoja, nuk jeton më. Pikëllimi dhe dhimbja thellë më ka pushtuar, teksa jam i detyruar t'i jap lamtumirën e fundit mikut dhe bashkëpunëtorit tim të ngushtë, e të besuar Ferdinand Poni. Në homazhe ishin të prandishëm edhe përfaqësuesit e majt në Këshillin Bashkiak të Tiranës, ku në emër të tyre foli kreu i Këshillit Bashkiak të Tiranës Aldrin Dalipi, që vlerësoi Ferdinand Poni për kontributin e tij. E kam vlerësuar gjithmonë për dëshirën e tij për të dialoguar dhe për të zgjidhur gjërat me dialog. Ishte një zë që do i mungoi të gjithëve dhe një përfaqësues i shkëlqyer i qeverisjes vendore. Ushllim e familjes në emër të Këshillit Bashkiak të Tiranës.